Do mos të trit, kisha me bo një apel që mos më dorëzu asnjëherë. Çdo problem që i ndodh njeriu të njëjtë, duhet me akceptu si të tillë dhe me vazhdu me mbujt atë problem dhe me ecë përpara. Realisht, smundja veshkav është edhe në botë ende një smundje cila nuk paraprakisht nuk mundesh me hetu se insuficienca e veshkave është duke të ndodhë apo jo. Realisht smundjen e heton deri sa mbrin ndoshta me një fazë pak më të lartë, për arsye se analizat të cilat ne realisht nuk i bëjmë me kohë të rregullt, atëherë edhe nuk mundemi sakt me ditë problematikën e smundjeve të veshkave. Megjithatë, unë e kam kuptuar në fazën e tretë të smundjes së veshkave, në momentin që kam pasë tension shumë të lartë arterial dhe mbas disa analizave pak më të thella me shikuar se prej ka vjen tensioni, atëherë mjeku e ka pa që është prej veshkave. Dhe kur është konstatu funksioni i veshkave, mbas analizave më të thella, është konstatu se unë kam në fazën e tretë. Gjithsej janë 5 faza problemit me veshka. Unë në fazën e tretë aty e kam kuptuar se veç kam problem me veshka. Tutje çfarë ndodhe? Si u rat në përfundim mjeku, domethënë si erdhi në përfundim që duhet ta kryesh transplantin? Po, nuk mjeku nuk e ka dështirë më artë të këtë përfundim për arsye se s'ka zgjidhje tjetër pas dështimit të funksionit të veshkave. Unë vetë mora vendim me shiku për me bo transplantin e veshkës, me cilin normalisht mendimin e familjes edhe të miqve kam arrit me kry transplantin në kohë shumë të shpejt, pas dikon afër 4 muaj pasi që kom kuptu dhe kom hi në dializ për herën e parë. Dhëruse transplantit ka qenë nëna ime, e cila i ka pas organet në regull për me mujt me dhuru mu, dhe kështu realisht ka fillu krejt kjo histori e smundjes time, cilën e kam edhe tani. Në cilin vet, me qenë pak ma specifik në periuda, në cilin vet edhe pasaj që ka ndodhe në momenti kër e ama jote të adhuraj, do me thonë, veshkën, si shkaj tutje, gjendja jote me shëndetje? Në vitin 2015 unë kam kuptu për smundjen time të veshka dhe po atë vit e kam bërë transplantin. Normal, pas transplantit është një procedurë regjimit shumë të madhë, mos kontaktit me njerëz për arsye të infekcioneve të ndryshme, me një kohë prej 3 muajsh. Gjithë kjo procedurë, si me thonë, nuk është aq e lehtë për shkak edhe të përdorimit të hapave të imunosupresantëve që i përdor njeriu për me bind veshkën që mos më sulmu antitrupat të cilat i krijon trupi për mbrojtje. Do me thonë, kjo është një farë lufte e mbrenshme që i ndodhë trupit, deri sa të adaptohet me organin e ri që e futë brenda. Kjo ko, si me thonë, ka marë dikun afër një vjetë rehabilitimit ma rigoroz timin në raport me barna, në raport me shumë gjana. Realisht, nëse kishte me qenë njëra, ka mund të heqat dhe të vazhdoj me njërën. Unë kam pas probleme të dy veshkët, zakonisht njerëzit e cilët i nështruan dializës, problemin e kanë me të dy veshkët. Dhe unë kam pas probleme të dy veshkët, më ka hub funksionimi i tyre dhe ju kom detyru regjimit të dializës. Pas transplantit, unë kam jetuar në njërë të regullt normali diku në afer 5 vite, apo 6, saksisht nuk e di, nuk kam pas në do një problem. Problemin që më ka ndodhë dështimi i transplantit ka qenë koronavirusi. Mu gjatë periudës e koronavirusit cilën e kemi pas, më ka ra virusi, dhe aj ka qenë edhe shkaku që ka dështu transplantin tim të parë. Që sa ku po i bje që ti je duke jetuar, dhe me thonë, pa dy veshkët në këtë gjendje? Realisht në këtë gjendje të dializimit unë jetoj tash një vit e gjysmë, shkoj derin 4 herë një aftë në dializ, dhe jam në procedura të ritransplantimit të dytë të veshkës në mënyrë që ti heqim regjimin e dializës. Që i bje keni gjetur dhuruesin, a? Po, shiko, të ne, si popull, jemi kështu familjarisht zemërgjerë, nuk e kam babën, e kam vllahun, e kam
se më thonë, jeni, të më thonë, gruja ime, janë gjithë ta që janë shprehur të gatshëm çdo moment për me madhuru organin. Unë jam në fazat të shikimit, kam disa probleme me antitrupa, i kam ende të rritën antitrupat për shkak të përdorimit të hapave të shumë të maherët. Dhe gjithë kjo vjen si pasoj tash ku trupi im duhet gradualisht të bëhet gati në farë forme të rregullohet për transplantin e dytë. Për momentin jam me, duke u marrë me babain, ai është fillimisht me pa, po shkojnë gjitha procedurat e analizave në rregull, nëse shkojnë gjithçka në rregull atëherë sigurisht do të vazhdoj me babën. Sa e vështirë është me jetu duke pasur probleme të tilla? Shiko, me thënë drejtën te ne është kogja shumë vështirë. Fillimisht nuk ka kushte. Nuk ka kushte fare. Nuk ka as listë të transplantit, i cili ka tashe sa vite që bëjmë apel të bëhet ligji transplantit, sepse veshka, transplanti veshka është kogja i kushtushëm. Me gjithat, ne po duhet të marim mundim nga këto, të bëjmë të gjitha pagesat në përvendet tjera, ku kryesisht target është Turqia, dhe të shkojmë atje të bëjmë transplantin. Pse ato para, cila tipën atje, mos të investohen këto, dhe të bëhet një repart i cili e bën transplantin. Do më thonë, këtë nuk e kuptoj të drejtën, ka shumë e shumë kohë që bëjmë apel për ligjë të tillë, por nuk u marr asnjëherë mundi as të diskutohet në parlament për ligjin e transplantit, se lema të marrin ndonjë vendim në të mirë të tij. Me jetu në dializ nuk është fare lehtë. Unë jam 4 herë në javë këtu në dializ dhe kam probleme prej të ndryshmeve. Kushtet në dializ në kuptimin teknik janë të mira, të drejtën, në kuptimin e përcjelljes nga motrat infermiere, nga mjekët, po ashtu janë të mira, nuk mundemi të ankohemi. Megjithatë, po as mjekët, as motrat nuk kanë kushte që të operojnë ashtu siç duhet. Te ne ka mungesat shumëta në dializ, duke filluar nga senet kryesore që janë fashat, nga njerë ka edhe për flastera ka mungesat prej të ndryshmeve. Dhe më thonë, në raport me shkuti dikon tjetër, me i bo dializën e shetë dalimin me njëherë në raport kushteve, gjithmonë po flasë me Kosovë. Kur jemi këtu të kushtet, kisha me undalë pak edhe të Kosoja. A jeni ndimuar kër e këni kryer transplantin atëherë? Shiko, Ministria... Ose ma sa kësa përqend të kam buluar shtetit? Ministria Shëndetësisë ligjërisht të mbulon në pjesën e operimit dikon deri në 70% herën e parë. Me gjithat kjo shumë 70% nuk është asgjë, sepse këta e ka një paket që e bojmë vetëm për transplant. Por i transplanturi ka analiza, ka dhe procedura tjera cila duhet të bëjt që Ministria nuk i mbëllon. Për shembullon, për herën e dytë, kam borë dikon 5 seanca plazma ferez. Të ndrojnë është një pastrimi plazmës të trupit, ku Ministria nuk i mbëllon fara, është shumë i kushtushme. Atë realisht ka mundë të bëjt edhe në QKUK, por këta nuk e ka një aparat të tilë për me bo atë proces të plazmaferezit. Do më thonë, ka shumë gjëra që i mungojnë këto, që po t'i këshin pastorën e këshin zvëgluar shumë shpenzimit, e pastorën e këshin ndihmuar shumë edhe në procesin e pregaditjes trupit për eritransplantim, për transplantim, për gjitha këto. Në gjithë këtë kohë, do më thonë, trajtimit të tëndë, cili është roli i familjes, do më thonë, sa të kanë dimu, sa të kanë gjenë pramë, po vësej që po, ndështëta në spjegon pak më detaj, sa e vështirë ka qenë edhe për ta, më të ponë në përgjendje jo për të mira? Po tash, une, me thonë drejtën, pak si tip nuk ankorna shumë, kështu me mbrejtë kështu në aspekt, për normal që pa përkrajnë e familjes, nuk shumë mundur të jem këtu ku jem sot fare. Duke i përfshi, unë i kam edhe tri vajza, edhe e kësha falendru shumë edhe gruan time, cila kujdeset non stop shumë për mua, dhe merë ndoshta përsipër edhe gjera ma shumë se që te i takojnë, që unë t'jem pak më i lirë edhe në potencialisht punë tjera që mund t'i kemi jashtë dializës. Roli familjes në gjithdo së mundi është shumë me rëndësi, po sidomos në këtë pjesën e dializimit ose problemit me veshka, pa familje njeri, pa rolin e familjes ose ndimin e familjes, besëm një nuk mund të arrinë asgjë heqë. Ndoshta ish dashtë me mbeti shtritë në spital. Jetë normale, kërë e në dializë nuk mund është të keshë. Si me thonë, unë e këmbinë në vendën, në atë aspekt, që
Për shembull nuk më me shku dikon një javë ditë në pushim me familje. Sepse fillimisht duhet me organizu seancat e dializës nëse ka taj vend ku shkajon, pastaj mund me shiku, me këqyr, a ka mundësi me shku, me bo dializë, më këthi në njëndo procedura që të mënojnë këgja shumë. Kështu që në këtë proces se kom vendos, si me thonë, dializat i bëj këto, kur kom ullëti me shkoj këthejna, prapë në dializa këto, më kara me bo dhe dializa jashtë, kur kam qene për Evropë e kështu, sepse po të shkoj shandejt, i s'mund të mrena në altës të këthejhesh këto. Dhe janë pa tjetër, po jetë normal e normal që s'mund është me bërë, sepse i varën prej disa seancave që nuk mund t'i kalosh. Fillimisht, ka njëherë edhe mundësia financiare nuk t'i zgjidh këtë problemet. Unë kisha me bo, si me thonë, si do mos të trit, kisha me bo një apel që mos më dërzu asë njëherë. Gjdo problem që i ndodhë njeri jëtë njëtë, duhet me akceptu si të tjilë dhe me vazhdu me mbujt, me mujt atë problem dhe me ecë për para. Unë, si me thonë, nuk mund në mas gjëtë t'i ndali vetë, mund t'i ndali problemet e mija. Qka unë e bëj, edhe ju kësha si gjëru gjëtë, është me luftu me problemet cilat i ki, dhe normal me shiku për një talme më të mirë. Përveç kësaj, e them shumë sinqerisht, ligji për transplantin është një ligj shumë i domosdoshëm për vendin tonë. Ka shumë të ri të reja, të cilat janë në dializë dhe kanë mungesë të informacioneve, kanë mungesë të çdo senet që është këtu dhe ndoshta edhe me vitet e tëna rrinë në dializë, sepse nuk e marrin as mundin, as mundësin të dalin diku për shkak edhe të mundësive financiare. Për atë ligji për transplantin kish me i kufizu në është shumë gjana dhe me i sjellë në favor tonin, duke ditur se edhe ne si popull, se thash edhe më herët, ne jemi shumë të afërt njëri me tjetrin dhe zgjidhja bëhet për këtë punë. Vetëm vynë edhe vullneti politik që dikush të bënë një nismë në parlament për ligjin e transplantit.